Sigurisht që largimi shumë trimve të treja do ndikoj negativisht në ecjen për para të vendit ton. Sigurisht ne kemi vendos të jetojmë këtë vend, edhe kush më mirë se ne mundena me e bo këtë vend. Mirë po, duke u largu, si që thadhë dhe zotria, nuk është alternativa, nuk është zgjidhja, por qeveria çfarë i ofron trive shqiptar? Çfarë i ofron çifteve të reja, familjeve të reja, të rinjve, familjeve të cilët duan të shkollojnë fëmijët e tyre, çfarë mund t'i ofrojnë? Dhe qartë. Vende pune nuk ka. Se ka, siguri, se ka shku nga 100.000, një sekund, ka nga 100.000, siguria, kemi 200.000 vënde në administratërni. Pikresht, siguria nuk është. Okay. Regulli nuk është. Çmimet e shportës rriten dita ditës, kështu që sigurisht që do largohen. Unë i bëj thirrje gjithë trive shqiptar, ta kalojmë këtë fazë, këtë tranzicion që jemi, dhe të kontribuojmë dhe investojmë në vendin tonë. E qartë. Tani Megi, kam përshtypjen nga ty kemi nevojë për një analizë edhe të brendshme të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Flavio, doja të thoja që keqeverisja një vendi nuk është për faj të popullsisë. Nëse një vend keqeverisë, të qeveria ajo që duhet largohet dhe jo populli shqiptar. Sigurisht që ne kemi organizuar protesta dhe besoj që dhe vjeshta dhe jam e sigur që do të ketë protesta në vazhdimësi. Mbrojtjen e qytetarëve, për problematikat e qytetarëve, për hallet e tyre, për rritjen e çmimeve, për mos rritjen e pagave, për mos rritjen e pensioneve, për ikjen masive të rinjve, që kjo për mua është një faktor realisht shumë shqetësues. Sigurisht që gjëja tjetër që vjen të theksohet, që ne si Parti Demokratike do të bëjmë pamunduren si opozitë, që të mbajmë gjallë frymën e njerëzve me protesta dhe me greva në vazhdimësi. Në qartë, midatë për te këtyre në zgjedhjet e ardhshme lokale, a keni një shqetësim që do të ketë një ndikim ky largim masiv i popullsisë? Apo e keni bërë një vlerësim nëse ata janë, le të themi, opozitar, janë votagri? Sigurisht që kjo është një faktor shqetësues, mbi të gjitha janë dhe persona që kanë qenë ose janë dhe me bindje demokratike ose dhe kjo zona gri që ti po thua, por që ne do të bëjmë të pamundurën që kjo gjë dhe kjo situatë të ndryshojë.